të tregojmë të vërtetën tek njerëzit. Këtë këngë unë dëgjova në makinë kur po vinim në punë sot, më pëlqeu, e gjeta me Shazam kur e pash videoklipin pastaj. Pëlqeu akoma më shumë. Akoma më shumë. Por, siç e thamë pak më parë do të flasim mbi temën aktuale që është duke ndodhur dhe ka ndodhur përgjatë këtyre dy ditëve të fundit. Në lidhje direkte në këto momente kemi Artemis Zogun, siç e thamë, themeluesi një prej kompanive të eventeve më të rëndësishme në Tiranë. Artemis, përshëndetje. Përshëndetje. Si e, si të kam? Mirë, si e një. Mirë, faleminderit. Artemis, e nisim me një herë pa humbur kohë, duke folur pak mbi ngjarjen. Si e pritet ti, do në cili ishte perceptimi jot mbi atë çfarë u tha, ose mësak vendimi që doli thjesht nga një status Facebooku në faqin e kryeministrit për mbylljen e lokaleve të natës, për mbylljen e çdo ambienti lounge dhe mos lejimin e muzikës pas orës 20? Ardit, kur e kam lexuar lajmin edhe urdhrin, nuk është se ishte diçka që nuk e pristim, e pristim gjithë të gjë për shkak të rritjes numrave, okay, bjem dakord. Disa prej subjekteve nuk është se i kishin zbatuar gjitha masat për hir të vërtetës, ti jemi realist, por disa të tjerë, shumica janë penalizuar kot, sepse të shkretët kishin minimizuar edhe sasinë e tavolinave, apo kishin minimizuar karriget, frenonin hyrjen e njerëzve dhe taksat vazhdonin të pagunin po prap njësoj, dhe me erdhi kesh me thënë drejtën për një pjesë shumë të madhe të lokaleve, gjithashtu edhe për veten time, sepse ne përveç pjesës të eventeve disponojmë edhe një klub që i përket muzikës elektronike underground, prej të cilës neve që në periudhën mars nuk e kemi hapur fare, as kemi dënjuar të hapur, madje kemi çmontuar gjitha pajisjet, çdo lloj gjëje, dhe sigurisht që e kemi përkrahur edhe këtë pjesën që karantinën apo pjesën që duhet që ndrojmë pak larg ambienteve të mbyllura dhe klabimit. Kemi që shumë dakord për këtë pjesë, pavarësisht se pjesa me qesharake pastaj që ishte të klajmi, ishte ndalimi muzikës. Kjo ishte dhe arsyeja e irritimit, sepse në asnjë vend të botës nuk ndalohet muzika ardit, sepse është gjëja më e shenjtë që mund të ketë njeriu. Pra, dallimi i njerëzve dhe qenieve të tjera që marrin frymë në tokë është sepse njeriu arrin të bëjë art edhe të vlerësojë artin, pra ajo muzika që kryeministri jon frenon është art dhe nuk arrita ta kuptoj pse duhet frenuar muzika pas orës 8. Ishte komplet absurde, ishte shumë qesharake, po dhe shumë irrituese në të njëjtën kohë. Artemis, si nisi ideja për të patur një protest midis artistëve, por edhe përfaqësuesve të lokaleve dhe normalisht të bareve të ndryshme që penalizohen në mënyrë direkte nga ky vendim? Shiko, ne disponojmë një chat ku janë të gjithë artistët edhe baret, të gjithë njerëzit e prekur nga industria e jetës natës. Ky chat është krijuar miqësisht që në fillimin e karantinës, sepse kishim atë pjesën e kupton të të mungoj shoku, kolegu, etj. Neve përveç se pjesës biznesit, ne dhe klientët edhe njëri tjetërin e konsiderojmë miq edhe të afërm, pasaj mendojmë për pjesën e biznesit. Dhe nga ky chat, pas lajmërimit dieshëm, nisi kjo pjesa e irritimit dhe papritur u shfaq një post në rrjetet sociale të cilin e postuam gjithë dhe nuk u mor vesh fare se si sësi u veprua në atë mënyrë dhe papritur u gjendëm para kryeministrisë me të drejtë për pjesën e muzikës. E ritheksoj, me të drejtë për pjesën e muzikës. Pra, absurditeti ishte muzika. Kush je ti që frenon art? Dhe po, Artemis, çfarë kërkoni të synon? Çfarë synoni, domethënë, çfarë doni të arrini me këtë protestën tuaj? Deri ku jeni të përgatitur të shkoni? Çfarë doni të arrini? Jemi të përgatitur që ta mbrojmë artin me çdo kusht, por shikon, neve nuk është se kemi dalë të rrezojmë as qeveria, as bëjmë luftë, por ajo që neve synojmë është që përveç se të rriqet mrapsh ajo pjesa e frenimit të muzikës që ishte absurde, është që kryeministri duhet ta di që jo të gjithë artistët paguhen me çmime maramëndse, pra jo të gjithë artistët kanë lekë të mbijetojnë kësaj situate, sepse Shqipëria dhe Kosova nuk është se përfaqësohen vetëm me 10 artistë të cilat qarkullojnë me mirë aero, le të themi, po ke edhe artistë të tjerë që janë DJ, apo muzikant, apo artistë muzikës live,
që paguën aq pak sa nuk ja u merr mirë. Pra ne gja ishim në një kriz, artistat gja ishim në një kriz para karantinës edhe pandemis, dhe tani nuk arrit do të ta imaginoj se si po e përjetojnë këtë gjë. Shumë prej nesh promotorave, për shumë mund të kenë gjetur vetën edhe diku tjetër, pra le të themi që ne mund punsohemi dhe në zyra marketingu, apo mund përfshihemi në gastronomi, pra se cili prej nesh promotorave ka aftësi drejtuese edhe për bizneset tjera, por artistët si do t'ja bëjnë? Sepse ata bëjnë gjën më të mrekullueshme në botë, e cila është arti. Dhe është i pazëvendësueshëm. Pra gjëja që bëjnë ata është e pazëvendësueshme. Artemis, si do mbijetojnë ata njerëz? Jo, kjo është më së e vërtet faktikisht. Ka absolutisht këngëtar, ata të muzikës live, DJ të cilët janë absolutisht shumë pak paguar se emrat të njohur të muzikës të tregut shqiptar. Kjo është më së e vërtet. Megjithatë, nuk e di se sa di ose në një farë forme sa mund të më thuash për sa i përket asaj çfarë ju do kërkoni në qoftë se do të vi momenti për të ulur në një tavolinë me kryeministrin, për të ulur në një dialog, në një diskutim për të zgjidhur këtë situatë, sepse është qëndron ajo që theti në fillim. Ka patur me të vërtet lokale të cilët dhe bare dhe klabe të cilët nuk i kanë zbatuar fare rregullat. Kanë qarkulluar video pa fund në rrjetet sociale të lokaleve të ndryshme nate edhe në Bregdet, të cilët nuk zbatojnë asnjë mas distancimi. Pra, kjo është mësu e kuptueshme, por në rast se do të vijë ai momenti i një dialogu me kryeministrin ose me persona të tjerë të instancave më të larta që e kanë këtë kompetencë. Cila është ajo çfarë ju do të kërkoni? Ardit, ideja është e tillë që nuk mund të penalizohen të gjithë paret, lokalet apo artistat për fajt të... Po pra po, po çfarë do të kërkoni? Unë kuptoj shumë mirë që nuk mund të penalizohen. Po çfarë do të kërkoni? Të merren masa për bizneset të cilat nuk zbatojnë rregulloren, dhe të tjerët vazhdojnë të shëmbrojnë prapë me sforco, me ato rregullat që kanë nxjerrë Ministria e Shëndetësisë sa i përket pandemisë, pra janë shumë të gatshëm çunat që kanë barë, flasim paktën flasim për lokalet, ose artistat janë totalisht të varur nga ne në një farë mënyrë, po ja shumë të gatë në qënë që kam bare për të qëndruar të hapur në bazë të regulores. Sa mund të arrit kjo? Pra, distancimi social në jetën e natës, duke që se njerëzit do të pinë pak më tepër, do të argëtojnë, do të kërcejnë, do afrojnë me njerë tjetën, sa mund të arrit kjo? Kjo është, do shta një pikë pyetje që... Duke kujtuar edhe rastin e Spanjës, që Spanja bëri një rihapje të klabeve, por vendosja të distancimin me një largësi shumë të madhe nga ajo që ishte paracaktuar e tavolinave, dhe me regullin që askush nuk duhet kërcente. Ardit, të të shpjegoj diçka paka shumë sa i përket industrisë tonë. Shqipëria disponon njësër organizator eventës që le të themi që unë kam besim që mund t'jenë edhe shumë herë më taftë se disa në përbot, por askus nuk e ka marë mundimin që këta njërës t'i ullin tavolin dhe të quna, a keni juve një projekt konkret dhe a dispononi juve një metod si ta bëjmë këtë dhe industrijet funksionoj, kjo industri është parë si kancer, nuk është parë si fitim prurëse, ndërko që kjo industri që akullon miliona euro në natë. Pra, nëse ne mbyllemi, si që jemi të mbyllur, përve se ndikon në gjepat e të gjithë njerëzve normal, pra flasim për rrogat, etj., po ndikon edhe në taksat në shtet, pra neve nuk kemi një shtet produktiv dhe një shtet që mund të suportoj nëse ti ke falimentuar një industri të tërë që qarkullon miliona euro në natë, flasim për një nga industrit më të fuqishme në botë, është industria arktimit. Dhe këtu fillojnë kinemat, baret, klabet, eventet, festivalet, koncertet, artistat, pra e nëzit të kësa përgjus. Absolutisht po. A ke një mesaj të fundit për të dhënë për këtë situatë? Mbi njerëzit, në qofë se marim një rast optimal, në qofë se njerëzit i rikthehet ajo jeta e natës, a ke një mesaj për ata dhe si duhet silen me regullat e reja që ndoshta mund të vendosen nga i dialogu juaj? Atër, unë kam dy mesaje, dhe i pari i referohet njerëzve të cilët e përqeshen protestën e djeshme apo nuk ishin dakord, për faktin që të mos harrojmë që ne nuk është se kërkojmë argëtimin ton, apo në thojza si shpërdorin shprejen këta i fusin i tralala dhe janë rregull, sepse të gjithë artistët me atë tralala hanë bukë dhe lokalet me atë tralala hanë bukë dhe se cili prej nesh mund të ketë një kushuri apo një vllaj që punon barista apo kamarier në një lokal. E kuptoj. Mesajë është që të ludhëm të shikohet
për te i Galatës, kryengritja le themi e industrisë jetës natës, të shihet me shumë seriozitet edhe nga ana kryeministrit, sepse nuk është qesharake që ata njerëz janë ngritur aty, sepse realisht 90% e artistave nuk kanë bukë tan, edhe pse janë super të talentum, dhe nuk është se janë nga ato artistat që nuk e di se kishte emrin djali që kishte kundërshtuar atë pjesën që nuk jam dakord, nuk e di fare se kishte emrin, as nuk e njoh fare, po nuk janë të gjithë artistat që këndojnë 30 minuta dhe marrin mira euro, po janë me mira artistat që bëjnë me vërtet art. Këndvështrimet janë të ndryshme dhe absolutisht kjo nuk është se mund zgjidhet as me këtë bisedë që ne kemi bërë, por do të zgjidhet normalisht me shumë dialog dhe me shumë lobim nga ana juaj që jeni në protestë aty të përditshme, por normalisht edhe nga ana e njerëzve, sepse nëse njerëzit nuk do jenë të parët, ata të cilët do të marrin atë distancimin e tyre, pra nëse njerëzit nuk e bëjnë distancimin vetëm radh par, është e kot pastaj që flasim që të gjithë. Po Ardit, siç kemi nevojë për mjekët në këto momente pandemie, për shkak të depresionit që ka krijuar kjo situatë të pandemisë, sidomos tek rinia që ndikon bindshëm, unë do thoja që të kultivohet sa më shumë art, sidomos muzikë. Absolutisht që po, absolutisht që po. Sepse është aq e nevojshme sa. Absolutisht që po, jemi në një situatë që realisht janë nevojitë të artit. Nuk e kuptojnë dot shumica e njerëzve se sa shumë ndikon psikologjikisht arti për ta kaluar sa më bukur dhe sa më lehtëshëm paktën këtë pandemi. Absolutisht po. Artemis, të falenderoj tmerrsisht shumë, kam rritur në fund të minutazhit, do dua të them shumë faleminderit për kohën tënde dhe faleminderit edhe për opinionin tënde që na tregove diçka më tepër rreth asaj çfarë është duke ndodhur dhe pritet të ndodh edhe në ditët në vijim. Por thëm kjo, do të vazhdojmë sërish tashmë me